Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Görüşt camiye binyeşit. Mütüteyhine uçinit. Çıtet bırak detal. Kani pamiyetine kolu uçma. Perin cami. Şife çüteti. Ede deti. Mütüteyhine yerza konuşam. Efal namazin adoran Allahum subhanahu ve teala. Pastaj dela dhe shëfke dhe ukuri që ka kryu Allah subhanahu wa ta'ala. A dha khalqullah. Kjo është ajo që ka kryu Allah kujnë e detit me pishat. Eroni ma dha khalqa lëdhine min doni. E në të regoni se që ka kryu tjertë për veçti. Njëri për komenteve që duhet me besu Allahun dhe duhet me dashna të dhe duhet me në shumë adhinë së ti. Nuk e po këtë përstoshmëri në këtë kreatur të Zotit. Nga këtu, nga kjo meditim dhe analiz, vime dhe him gjami. Vime dhe e vëndojmë balin sejsh dhe adhurojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Tu e madhnu e tu e falendru për të gjitha dhunti dhe bagati që Allahun e ka dhonë. Gjami e bukur, e kanëshme, e ledheshme. Në qytetin e Ulqinit, gjami e pinjeshit, si pas lagjes, ku është vendosë kërë gjami. Allah i shpërlef gjitha ta që e kanë ndërtu këtë gjami, kanë marë pjesë qëfar dhe qoftë forme për ndërtimin e kësaj gjamia dhe që e gëzajnë muslimantë sotë, alhamdulillah. Allah i shpërlef të dhe është në të të mirë, bërë qëtë.